Shoqata humanitare Phoenix i përuroi sot dy shtëpi dhe nisi ndërtimin në një të trete. Shtëpi e par u përurua në Greme. Me këtë shtëpi u gëzua familia e Nuhi Qelit, e cila prej vitesh vuante nga kushtet shumë të këqija të jetesës. Shumë mirë jam, Zoti qabë e bon të aty që ka shpërruj. Për basë më nejmë, për basë në sa dikë më shumë ti. Bobën në kam, bobën në kam spital, bobën në kam smutë. Një gjarë me të dhe këtër më një kështi, edhe këta kam smutë për dhe në përbjekë. Ne da vynë një që njëra një mujtë, i da që në të shkujtë, më vedeli të ilusës jam. Shtëpia e dyte, përuruar sot nga shoqata Phoenix, ishte ajo e Enver Hasanit nga Ferizaj, i cili gjithashtu kishte vuajtur për kohë të gjatë në kushte të rënda banimi. Unë ndija shumë mirë që më ka bërë këtë shtëpi, boti Sadik edhe boti Minajem. I falenderoj shumë shoqatën Phoenixin edhe këta kushërorët miqallorët e mi. Shumë i falenderoj. Më tu shumë stira, punë fizike edhe me një supë. Shoqata Phoenix vazhdon të zotohet për angazhim të shtuar që të bëjë të pamundurën për të strehuar njerëzit në nevojë. Besojm se nuk do të pushoj shoqata Phoenix me popullin ton, i cili është shumë solidar. Dhe kemi shumë njerëz që na ndihmojnë. Kemi nga Mirasola dy firma që kanë ndihmuar me 1500 copë qeramide, Mustafa dhe tjetri shemb që ka ndihmuar me zall dhe në këtë familje që kanë filluar, kështu që kur të përrohet ajo shtëpi do të marrin edhe me njohje ata që kanë ndihmuar në këto familje. Shoqata Phoenix e nisi sot ndërtimin e shtëpisë e Shref Salihut nga Slatina e Vitis, të cilit ishte djegur për brenda shtëpia e vjetër qysh vjeshtën e kaluar.